Titaniku, misteri I thelli detit të errët. Shumë njerëz njohin historinë e Titanikut, por disa fakte ende mbeten të panjohura. Është koha për të zhytur në detin e thellë të historisë së kësaj anije. Titaniku ishte anija më e madhe dhe më luksoze e kohës së saj. Ndërtimi I saj kushtoi 7.5 milion dollar, një shifër e madhe për atë kohë. Ania ishte e pajisur me 3 motor par, që mund të arrinin një shpejtësi maksimale prej 24 milje në orë. Kjo e bënte shumë të shpejt për kohën. Brenga e parë ishte për pasagjerët e parë, që ishin njerëzit më të pasur të kohës. Kabinat e tyre ishte të pajisura me çdo lloj lukse të mundshme. Kabinat e pasagjerëve të dytë dhe të tretë, megjithatë, ishin shumë më modesta. Por, edhe këta pasagjerë kishin qasje të disa nga shërbimet më të mira në detë. Pasagjerët e klasës së tretë ishin emigrantët që shpresonin për një jetë më të mirë në Amerikë. Ata udhëtonin në kushte më të vështira. Ania kishte një orkestër me 8 anëtarë, e cila luante muzikë për gjithë ditën. Muzika ndaloi vetëm kur Ania filloi të mbytet. Titaniku kishte vetëm 2 thirrës të varkave të shpëtimit që I duheshin për të gjithë pasagjerët dhe ekipazhin. Kjo ishte një nga arsyet kryesore për fatkeqësinë e madhe. Në të vërtetë, disa varka u lanë gjysmë të zbrazta. Kjo ndodhi sepse njerëzit refuzonin të besonin që anija po mbytet. Kapiteni I anijes, Edward J. Smith, ishte një detar I përvojë, por nuk arriti të shpëtoj anijen. Ai vdiq në mbytje. Për para se të mbytet, kapiteni I dërgoj një mesaj të fundit me telegrafi, po mbytemi. Nuk kam më shpres. Zot në ndihmoj. Shumë njërës besojnë se Titaniku u godit nga një iceberg, por në të vërtet, Titaniku u përplas me të. Ajo që e bëri anijen të mbytet ishte dëmi I shkaktuar nga përplasja. Shumë pasagjerë u shpëtuan nga varkat e shpëtimit, por shumë të tjerë u mbytën në ujrat e ftohta të Atlantikut. Uji ishte aq I ftohtë sa që shumë njerëz vdiqën nga hipotermia. Një tjetër fakt interesant është se ishin më shumë burra që vdiqën se sa gratë dhe fëmijët. Kjo ndodhi sepse gratë dhe fëmijët u dhanë përparësi në varkat e shpëtimit. Përkundër fatkeqësisë së madhe, disa pasagjerë mbijetuan. Ata u shpëtuan nga Ania Karpathia, e cila ishte e para që arriti në vendin e përplasjes. Misteri I madh rreth Titanikut është se ku ndodhet ai tani. Shumë ekspedita kanë tentuar të gjejnë vendndodhjen e tij, por vetëm disa kanë arritur ta gjejnë. Që prej vitit 1985, Ania është mbuluar me korale dhe organizma të tjera të detit. Kjo e bën shumë të vështirë identifikimin e saj. Shumë artefakte janë gjetur në vendin e mbytjes së Titanikut, duke përfshirë sende personale, mobiler dhe madje edhe një pjesë të madhe të Anijes. Në fund të fundit, historia e Titanikut është një tregim I trish mbi arrogancën njerëzore dhe mungesën e respektit për natyrën. Është një mësim I rëndësishëm për të gjithë ne. Kjo ishte historia e vërtetë e Titanikut, anijes që u bë simbol I tragjedisë njerëzore. Shpresojmë që kjo histori të na mësoj të jemi më të kujdesshëm dhe të respektojmë fuqinë e natyrës. Kështu ne mbyllim këtë udhëtim me historinë e Titanikut. Një udhëtim I cili, si historia e anijes, do të mbetet gjithmonë në mendjen tonë. Shpresojmë që kjo histori t'ju ketë mësuar diçka të re dhe të jetë nxitur kureshtin tuaj për të zbuluar më shumë. Në fund të fundit, vetëm duke njohur të kaluarën, mund të kuptojmë të tashmen dhe të ndërtojmë të ardhmen. Dhe kush e di, ndoshta një ditë, misteri I thellë I Titanikut do të zbulohet plotësisht. Deri atëherë, na mbetet vetëm të spekulojmë dhe të mendojmë për gjithçka që ndodhi atë natë të fatkeqshme. Por për momentin, le të kujtojmë të gjitha ata që humbën jetën e tyre në këtë tragjedi të madhe. Le të jemi të sigurt që nuk do të harojmë kurrë atë që ndodhi. Dhe le të mësojmë nga historia e Titanikut. Le ta shohim si një mësim për të gjithë ne, për të mos e marrë natyrën për të mirëqenë dhe për të respektuar fuqinë e saj. Falenderojmë për kohën tuaj dhe shpresojmë që keni mësuar diçka të re nga kjo histori. Dhe mos harroni, historia është gjithmonë një mësim I vlefshëm. Në fund të fundit, Titaniku nuk është vetëm një histori tragjike. Është një mësim për të gjithë ne, për të mos e marrë natyrën për të mirëqenë dhe për të respektuar fuqinë e saj.
Një mësim I rëndësishëm që duhet të marrim nga kjo histori është se duhet të jemi të kujdesshëm dhe të përgatitur për çdo gjë që mund të ndodhë. Dhe në fund, mos harroni se historia nuk është vetëm për të studiuar. Ajo është edhe për të mësuar dhe për të ndërtuar një të ardhme më të mirë. Prandaj, le të mësojmë nga historia e Titanikut dhe të punojmë së bashku për të ndërtuar një të ardhme më të sigurt dhe më të mirë për të gjithë ne. Dhe në fund, le të kujtojmë se historitë si kjo na mësojnë se çdo jetë ka rëndësi. Dhe se çdo jetë e humbur është një tragjedi. Falenderojmë për kohën tuaj dhe shpresojmë që keni mësuar diçka të re nga kjo histori. Dhe mos harroni, historia është gjithmonë një mësim I vlefshëm.